Sot janë mbushur 30 vjet nga themelimi I lidhjes demokratike të Kosovës, e ideuar dhe themeluar mbi bazat e qarta për të përfaqësuar dhe përmbushur objektivin e shqiptarëve të cilët jetonin të ndarë që nga viti 1913 në territoritë e tyre etnike në ish-Jugosllavi. LDK-ja e asaj kohe në fakt ishte partia e parë në ish-Jugosllavi që sfidonte sistemin atë hershëm me konceptin e pluralizmit politik duke bërë para parti e tillë me një frymë nacional-demokratike e një lloj të veçantë në rajonin ton. LDK-ja më në krye presidentin historik Ibrahim Rugova në fakt ishte bartëse, shtytëse, përfaqësuese dhe shprehëse të gjitha proceseve që përshkronin Kosovën në një nga periudhat e saj më delikate. Por ajo pjesë është historia dhe këndvështrimi tanishëm kërkon një tjetër kënd vlerësimi. Ku është LDK-ja sot, cilat janë vetitë si përpërmendura, I posedon, a ka humbur në substancë apo vetëm ka ndërruar trajtën? Në fakt, LDK-ja jo rrallë herë sidomos në periudhën e shtet ndërtimit final në prag të pavarësisë dhe proceset pas pavarësisë, ka treguar se ditë kthehet në origjinë dhe ka nxjerrë në pa armën e saj më të fortë, respektin ndaj institucioneve. Por krahas kësaj e madje disa herë në emër të saj, ka bërë gabime jo të lehta, të cilat janë kthyer direkt në kosto politike. Këto deviacione kanë bërë që edhe elektorati I saj të jetë besnik, por jo aktiv. Sidoqoftë, zgjedhjet e fundit treguan se elektorati thjesht dëshiron të ketë motiv dhe garanci nga LDK-ja se vota e tyre nuk do të shkojë te kundërshtarët direkt, përmes koalicioneve tërësisht jashtë logjikës dhe partive të inkriminuara. Rritja e LDK-s në këto zgjedhje dëshmoi këtë. Pa e zgjatur, solemniteti 30 vjetorit është një mundësi e mirë reflektimi. Ai mund të pasohet po ashtu me një tjetër solemnitet, në nënshkrimin të koalicionit të shpresës. LDK-ja duhet të mos e humbas elementin e saj krucial, duhet të jetë aty, ku e kërkon detyra, sidomos në proceset të ndjeshme dhe të ndërlikuara që po e presin Kosovën.